S'ku me ditë kush është. Kush je ti që kqyr nëpër shpia tuja? Kisha kjortin ka të tëm. Unë jam sos. E nuk pi njoh në këto vene. E poshtë një njëre në barë thash mos pe shënoj burrë. Më vyti diçka me vetë. Te kush ke ardh, për çka ke ardh? Po kom ni unë që këtë katunin e ju nuk kam mësus. E unë jam mësus, e kom ardh mi mësu fëmijën, mi mësu të ritë. Se ka mungesë arsimi nëpër këto vene. Po e pash një vajzë aty, thash, ta vet a ka burra kjo shpia, jo. Që ato të na veç kqyra ndej. Po na kena burra sa dush. Po hec vëlla udhës tonë, s'kena na nevoj për mësusa. Po djalosh, për mësim e për arsim ka nevoj krejt. Po na s'kena nevoj. Nejse, nejse, që edhe. Allah be, qa bone sot ka ke? A kurgjo shë ka shpia. Dola pa katunit. Me këshy mos në sen. A si kesh lu ti gjona? Ja, ju që t'ja sot ngrasht. Allah, e një kom shlu, janë bashkë, janë të kënosh të homa. A bo, bo, më mos i lësho sot. Pse mre? A, se di be, dhe shka se shato mut. Si me po të fa gripe, a se di shato mërdhis. E, e, po ti, unë e di për çka e kiti. Ha, kejt, kejt, unë e sen e di. Ke pas ish mos me shlu gjanë ti, hajte, mos me dal me neve. Po ti, e gare gjekë që kum ki, aj garet knaqi. S'po vini me mu më shotit me shlu gjanë, më knaq më abet. A kal bazan, e le që s'kam shok. Hallo, Po mos me nejt me juve, ma diçka muti fto, leksht. S'kam të mujt, s'kam të mujt. O të një unë e ty, he. Ti si të desh, dish me dal me shlu gjanë, me nejt me mua, hajt ti se. Ka. Pse bazem? Unë s'kam me të keqe me juve, as me ata, me fërkam. Jo be lej, lej ato sene se si shpesh që të smuti diçka. Hajt ti se ka mit hatrin e ikune si të desh me kallzu. Se ke lanë korë pa dal me neve ti mos. Jo pra zem, mos i merr të sene këtë prajgare. Po në pak burrë, se e kitë lisin gry. E, a zë jemi burri mash. Si a keni hala zonin ti, e, e. Ngom, kallzoj diçka se po ti prej llafës. Hajde. Kesh te kruni i Lazit. Po. He. Ai quve lopë me pi uja? Ka i quva lopë me pi ujë edhe unë la me pi do ujë për veti. Edhe kishin ardhë do musafir, pi katunit atje poshtë, se atje s'kan ujë. Kishin ardhë me mush ujë. O, be sha e kom po një. Fort mu ka bo marak. Edhe hiç se di e kujna është e qik, veç. Po ti a je normal, mund po në kush aty te kruni i katunit. Këtë katuni aty mu kishin ujë. A, be edhe në po, po e ka nomi. Në ashtu kështu po martu jam. E, të Po të sene, kë shkon pak me ren. Me ren kanë shku kur kanë shku. A zë i me dik të ren, hajti. O ja zem. Ti, alo men për mi ka po që paske. E, a zë i mi ko men. Sa ke që ky katon? Shko ka lupë, se po t'imi në deteline. Jo, be se s'ka në... Oh, hajt, s'fryjën lupa, jo. Nuk fryjën gjoja. O, ti... Se di veç m'ja qitë rrethin, veç... Më ka hinë diçka që të... Fort mu ka bo maraka ja qikë, zoti hajde. Po ti, shko ka zëj babës ta njerë. E të na mësit, e që i kanë. Vallai, do të m'ja bo të qysh. Do të m'ja bo të qysh, se fort më ka bo marak. Edhe ka gja me sin ma bajke të qysh, e din, me shenjë që, po, nuk guxova se kish pas kallabllake. Tash mas një nguci se keshin katuni me neve. Po kështu e din si me shenjë të ma bo, e do të m'ja bo të qysh se i punë se ka që marak më ka bo. Valla ba zem, më ke lanë pa fjallë. Pse mre? T'kom po në ty do dalë katunit, ama pse del për këtë punë? Aj, ko ka bo nomi që tash ta zejmi. Lej të se. Ajt, ajt. O në ani, mirë fort. Azemi i di punët e veta ma mirë se kejt, hajt ti. A, që kom, që kom nëjë që tonë. Mikro gjanë. Po ma, si ka shagi? Po, Allah. E, edhe qështu. Po, do të mja bo të qysh se i punë. Unë i di punët e mija. Ja qes rrethin unë e ka da ka da. Haj, më ka thëmë që të ulla dhe mu. Jo, ti ulla bash mirë të ka qitë. A peshe? Drejt e në Azemin. Kejt po vini të une. Se, Azemi po di me bo ajgore, hajde shkujnë te Azemi. Jo, Amo kjo punë nuk është ajgore, o gjallë. Shmë sa ajgore, po s'është ajgore, unë për i me po të kalzej. Po për i me be gjallë, po kap, kap shkëka dhe babës tanë. Nuk ban, nuk ban babës mi kallzu se, nuk ban babës mi kallzu se, kuku, na mi zi bon. Po ma mire pleq lujnë ata sana, na ja të ri, mujna me gabu. O, e kam pleqnu, kur e kam pleqnu, se une, Azemi e ka bo njetë punë të veta vetë mi drejtu. O e bazëm të, të pas ke lujt pak. Azemi ka lujt më ti. Mua po vjen mirë që i pas ke drejtu punët e tua. Po, do të mi drejtu, si mos t'i drejtoj unë, kush ka mu mi drejtu unë? E, he, Po atë djalë, Bere qatë versen mirë o të me ecë, mirë. Po fort mu ka po qefi që e poshtë që ato, dyqysh edhe punë po me ecin pak ma, ma me vullnet se. a po shihesh që fle? Po që fle, normal që që fle, se e, e shakum po unë e ti, ku, ku. Jo, njani, po ta thonë lakmi, po, inshallah është hajrë, bëhet, e na shton thirë ndoshta. E, për Azemin, se ka qare pa u bo mirë. Gjithë dhe sa du bo mirë, e hajrë, edhe që tash ka më bo hajrë, se ka qare. E, Azemi, Ishe pas ke marrë me hygjëm këtë punë, qëre? Hekri do të mi mshu sa është i nxehtë, se si të ftofët, ba dhe hava mshoj. Po që to kanë thonë? Edhe unë e punë të mija kom bo njëtë kada ka dal mi drejtu. Duhet. ti ashtu thujnë, rrim shtren thullëm drejt. E me gjallë je i ri. Andaj një herë, të gjenisësh, po, me qu një mësim, me pas një rend, e kena një zakon, E, Azemi ja ka qitë më ti fijen kësaj pune. Më ti ja ka gjetë fijen. Për që ato së më thojnë, e, këtë në zonë, Azemi në zonë këtë katun. Hiq më së bon marak se i di unë e punë të Po, mija, po, më së bon marak. Të jenë zaket katun se krejt ja vde hallit që kanë. E, qa është, a përshe sa mirë pe di. S'kam nevojë me fol për veti, se të kejtë deri në sërinë tem. Po inshallah kur të vjen ai mëset mu s'ma prish ndonjë farë punë te. Ja, valloj, nuk ta prish, Azemi, hiq më së bon marak. Ai na shuka s'jena. Azemi veç kanë req punë këtë katun. Shok jemi po po. Ashta. Qa zë? Shkon goja rrshet. O, qoz, jo, Nuk be me më së... gabu. Jo, valloj, qoz. Azemi nuk ka bon. be. He, të ngati, Si? Mustafa, E, mujte. mirë. Ka i qyqi. Valloj lëm. Ku Sa jeve? si? Shi. Ai mirë. E mirë. Qa Ku pas jeve? një dorë më rreftof? E, Azemi i hershëm, i ka shlu gjonë në lival. Aj, zoti. Ja keni një më re? Qa bo? Kishar një në qënë e pare o sillë keme një qonë t'ja bëj ke jam mësos. Pa mësusi be, pe na kur mësus nuk kena pas këtë katun. Me thash më re, s'kena na nevoj për mësos. Ka, ka vono mi mësusi me orë këtu. Ai ka mbes më na drejtu katunin tonë. Jaj, për që është me vend, është. Po jo be çfarë me vende, po lëni këto se në uti, nga në Azemin. Kur s'ka pas mësos, shka është ajo fjalë mësos? Më na drejtu neve. Neve ka kush na drejton, na e drejtojna vetën mësos. More, na mirë është me interesu me gjithë një vend, me mësu fëmija thonë. E me mësu edhe na. A, se na shumë kena mësu. E, Na be, kena, na kena met pa shkollë për mas. i kena kry na shkollat e tona, hajti, mos u bë marak. Mësusi ka ka met me ardhë me na drejtu katunin tonë. Ani me qonë të krah. Do të me përzon ato pi katunin, s'ka shaly pa. I thash hec, që ke kjo në thonë me hec, më sajde na për katun, na s'kena nevoj për mësos. E shka thoj ki ajta na. Ja mësos me dhe libra i kish pas në dorë me një qonë, E, kush ish e pas vesh ka pru katlik. Ku me dita, zot e dhe veç kish ardhë të sill, e qërë ke ka shpia jem bile. E, Dola ku e i thash- pave, në cilin vend e pava mësos. Për para dy vetë mija, për para shpisë tem. Marë na që sojnë ato dole. Unë e Azemi qëto- në stot mu dhe kur se ka po. Që të jam konë, se kom pa. As ka ka ardhë, as ka ka shku, po kur gjo s'ka ka puna atina. Hiq as më se bën llak. Pse si shlove gjanti, pse s'erdhe me mue? S'po ta vakt se dhe aftë dula me bobën në mal, i pretëm drut, s'më pretëm sa dët për sa me shty se ditën se valloj ftohtë sot a. Kjo puna këti, jo si puna jote. Azemi më ti ka kry drut, o ti shoq. Ky havdall. He. Më ti kum preu në drut, i kum palu, i kum shti mrena. Këtë e keni jo, nes që tash ty vo punë të, punë të juve. Ja Allah. Lumi ti për të vend të tua. E, Azemi ka me më sa, sa ketë katuni. E mësos, po dojnë me prunë këto me drejtu. Jo, be çma. Me Azemin e kena mësos. O të mvra, që s'di sa herë o të mvra. A, mira i pas kishtë këpuca. E, ti Gjermani e kanë orë këto. A, Kur u kon baba, i ka pru. Qazë te ai, prej e druta, ke në mala ki kryva. Po, unë i kom kryve, po, duhet dhe shajt. E, po, është këta zemi të me lupë, e të më noli, që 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 mi të fer jam që, edhe jam e greb dhe shka hesëm. Qa za të anku? Ja jam ftof, ja të më dhim, to të më dhim të aty. Për Azemin unë pe di që verës di me këtë del shtë na për ka të ngëshyrë. Po te në këtë ftof shadule. Mu e puna, thonë që që shto. A unë shumë ka dhe zemi, është mos me besu. Hajde mëre. Azem. Keshte kru një ilazit. Po? I qova gjona tona me pi uj, edhe këtina i thash. Edhe unë ola edhe për veti me pi uj, se ko gjoj ishtë. Edhe i posh, kishin ardhë dhe ja ban gjipin aton katuni. Edhe fort be ja vnuva synin i qikës, edhe ma ka bo me shenjë kështu. Shumë më pëlqen. E shka me mira. Ah, po të kallzoj. Që që, mos ja muj më krajnë të këti? Ja nisi ky të mojt ma i zllak. Para mëre kë i ri është. E, edhe unë i thash, i ri jam. Kam vakt. Pa martu jo, gajle jo. Kështu. Ah. Allah se ftoft. Zot e kish bo Dimër. dimër. Allah edhe mua unë, janë të më shku. Mos ve. Po, shka unë një farë gripe. Që të gjë. Ja, të I, gjithë. sa temperaturë. E, të gjithë janë kuti. Ja, kë, kë gjithë që shtu mo. Jo, demel. Kur, kur s'ta ka pohori në shtëpia jote. Po, unë Dojnë që me dalë me mu mi shlu gjanë, e me bona i muhabet. Jem me Ja, kry është- naj qik. E, unë nuk i kam të djeshtë, as të ranja. Po gjithmonë. Unë e shat kam e pleshej mas fore me babën tem. E A nuk e shkoj kryen puna- vete se më edhe me gabu edhe unë. Ka i puna me ful me bobën. I kallzova dhe unë. E ky tona mësusi, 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 ish pas mu shprim. Galet e mësusit. E ti, mësus Azemin e keni për këtë për këtë katon. E ç'të folëm me vet. E, po Mësos normal. për mësos. Që kë kena mësusin e thash he. Ti azemi se kë kur gjoja së është këti bëjt goje të katunit është. E, po këtë po vini te une. Ke veç po sinni, po sinni, o kalla katunin ta be te Azemi. Pse? Azemi po dhe ma mirë. Po na shte me kesh. Oh, normal. Ja, ja. Kë për që fol, kë muhabet kënaq. Po Oh, sa dush. Po për me fol diçka me vend, jo. jo, lo këtë me ven Azemi i ka lopët. Sa në kes sa fol. Ja, More, lje që kë, po kë trenu aty. Ja, ju valloj. Unë Azemin e kam dës. Bile mu konë që në konë dy qika kësha shku edhe unë, e? merë mësim pak. E sillo ti. Trina, mo kur të martu mi na së ndolmi. S'pas na punë asnjë unë të juve. E, I vesh me thonë ka ju shit mirë. E rri, vazhdojnë rri, jo. rri, mëre se na të bollaf Se jena. ma bet kem të Ja, bo. ja, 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 unë e kësi ma vetë s'kam me juve. Vesh me ju përshëndet, e vazhdojnë jo. Ani qazani se janë I sholla e një, se dhe unë kam e krizë me punë shtemë të na për ty. Edhe mos harro të therëm dorën. Jo, na të kërmi gjithë. Hajde mirë Allah, veçi. ide ma, dhe më më tirë ndonë. Mëre qysh ju. E, e shone mire e qika. O, po të kanë zaj. Ishin kon ata një herë të mush ujë. Edhe ul mush i ujë, unë s'ke juva pak, e ti. Edhe po më këshyrë si me moje të cymnit, po edhe unë e po kallabllak nuk guxova se thash na i kush bëhet e e mu. një shone, e. I shkon me do qikat katunit, aty katunit poshtë, që i shkon të mushu. Edhe veç që ka që vejet lënë që shtë, din të ma, që i demek. Te me një herë, opa! E, syni Azemit larg she, o, shu që jam. Allah i zëri je, ja. Po se di, qysh m'ja bo kësej punë, hiq. A si që shra ty Nafaku s'më bje mu që shtë sigur ti? E, po Azemi veç Nafaku në këtë katun. Këtë, po sillni, po sillni, po sillni, te Azemi apet po veni. Jo. Qështa? E, Gjon ka i lëshu dhe? E, Gjon që gji kush, livadh. Amo, e thirra këtë dumin, a, s'jam të mojt janë nisi manku. Po pritan. I ka Po hi, kera dhe boba, boba, boba. Hala të ngu bobën kë. a, të shku me atë të vjetrat, po. Tyre du të me ecë për para se Milon atë të vjetrat mo. A mësu si deshke morë më na qu për para, po ai me shkollë, me do libra. Je bëj që mësusit, që po na vynë mësusit këtë ka thënë, po që Allahin, hajde. Katuni ju na e kena Azemin, mësos për mësos. E, sho që jam, a bëshe që shpja din historien të sho që tanë. Mësusi, që po na vynë be mësusi, e që... Bëdallakia janë ato sene. Ja bëllë është qoza, ai të ngu bobën. Po, në ta ngën bobën, po dihova, po... E, ba. Më ka hi një farë sile që thasht. Qaj farë mësusi që ma përmene. Po tu të na po shkon po fol me pleqtë e tune, pe pranojnë në katon, se këta tonë pak janë, na i dojnë të mirën edhe, Unë për vejt e për zuna, jo jo të mirë, që s'na vynë, sa nuk na Jo. vynë katon, pa shkur gjo hiq. Na, apo dallina që me ardha e më na mësu më na drejtu, Shak, shak kena me mësu? kur gjo hiq. Me full shëvdina. Po më ka rrok që ja farë gojle që mas po vje po fol me këta pleqtë e katunit e, Hella, si të pranojmë flesh, s'kena shabojna na me. Wallahi s'guxojm ja këty llafin babës prap kur. Inshallah veç ha, nuk nuk e di. Po ka kon mirë me përzon më një hera me qitje deri në aton katunit me përzon. Ja, pra është unë s'më shkoj menën, i thash hec udhës tonë dhe mos hajde më këni pari. A peshe be që se ke vet Azemin, a peshe ket ket katuni po sillni, po sillni, po sillni me pasar te one. Mu më pas vet, ç'a me bo? Unë ju kisha kallzuar në vakt, kishe i mësos. Po bën atje të shkoj jam, po them atje preç këta thirrë Azemi. Pa, që është të gondasht, mu më sejf të marrë, më kallzu, tani më ja kisha drejtu atina. Ka kiri ti merë. Një Po, pari po, s'posh. Azemi, qëtë livadhin e vet, pe kur i ka shtu gjanë sa badritës, hala një herë qëto. Të bo llaf erdha ju dumi, qoza. Tu munu mu më drejtu punë të mija. Qoza i ka drejtu më ti punë të vetë. Ja, Se di, se di, se di, se di, zoti, hajre bon. Po di çka me bo. edhe edhe ftohtë E, se da, zati ma. edhe ftohtë. Vallahi po. Po. Po vallahi ko gjaft aft. Hes ti shko kry punët e tua, ku po të me shku. Unë e të shkoj t'i kthej që të gjona tona se po më hin kallam është i lazit e më tranon baba tana. Kore. Kore bona. Qysh Hajde ta? Azem. E është Përshëndes. mirë që kjem. E dojmë na, apet do këni pari. Mua që do më ki, Azemin ti e ki në këtë katunën. Vesh një zamë është lënë unë që to jam, s'kam ku me shku. Hajde Azem, kalesh mira. Shlej gjonë nesër. Hajde se i lëshyn e bash. Hajde, si mirë vesh. O bo. O bo. Qumëre? Ja me rata mon. Që që a kini? Qa me një Kisha orë njani me një qona për katën, një bëk jam sës. Qysh? Kisha orë njani me një qona për katën, ja bëk jam sës. Qysh? Po i kish pas dhe libra dhe. Ku ka më mësu kësa të na për le që më më zbëraj gore me mua. Moni të kërë për jam ratë të kërë në veç pak që jam lidhë. A jam mësës. A po, baj se ditës s'ka nevoj më këtë, se natën flen. Po, Ej, më shumë ka zëmë mu shka me bo, a i krytë punë të tua. po, po, A jam qitë e gjone. po, edhe pulat i mshela, A më qene, a i nje e ke, po, a i që ke. po. Qashtë, qashtë mina ke bo, shka po do të se. Pa erdha më të kallëzu për qatë mësusën e bo. I shkon tu kalu që këne pare edhe mutra e këtë u fshi jashtë, edhe e këshërë, kjo ne, Mutra? po ndola e këshyra, Le, Shkova. po, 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 në një istra u jau që të me pa konstrui pa çfarë. po në kesh e vejta e përzuna me. Kam me përzune ti pari, pa më vetë mua përzuna? Po që kneo po me ram... A po bëj gati me përzon pa më vetë mua? Po të sot vjen ai kish hec. Ej, mu mirë të tyra, unë e kërë në alo këtë shpi. Kur kush nuk të djali, djali, po dhojnë për mu, këtë katunin, ma marrë tyrë kur kërkan nëse përzen. Kesh a ke aj. E, Jo, po, hajde, shka tha, shka tha? Po ja bëj ke jam mësu, s'ko marrë mi mësu, në thash, vetë me vetje unë thësha, vetë me vetje e ti thësha, mua për më mësu, mësën po bë, me, me këshillë dhe po shumë. Jo, jo, vetë me vete, Mua- po do është me thonë ati në sy. A di shka mësu për mësu, mëson baba, që ty për dhajnë këtë më i me që mësune. Mësu, mësu, sani, për dhaj ka vetë mësu, po, se qështu, qëre, dallavere po bojnë njerëz. Qëre, ku i ka ra menë për dollës, shka më bo, shka më bo mësus. E ka marrë një son, vjen me na mashtru të më hollë. Shka din ai ma shumë se unë, shka ta marrë menja, a din ma, ai me të mësu ma mirë se unë? Po jo, po, po edhe më mësu shka më vyr mu, me shkru me lexu, me dojnë me i rujt gjatë. Mu e, ma Mirë ti me gjonë, mirë ti me shtu punë si kam mësu baba, kur pa bëj si me mirë. Po gjatë me dojnë me mjellarat, me prashi, Qashtu, që të e për mu ma kryesore. Që kjo po lypët prej ti e kur gjo ma shumë. Po me i bërtit s'ban, njeri të huj, me me, me përsa nuk ban. Të ka tash më thirë mu, më thënë, o baba, baba, hajde ve se njoni qëtu, të në unë isha mirë, unë marrë, që, që haki ty typin, s'marrë kush në përguj. Këtë mu më lyrë këtë punë. Ai djali kështu, ai djali kështu. Ani, nga, se vojnë madhe këtë punë. Mësus, mësus, hajde se mirë të vesh. Ai, a shkoj, a, hala këto pare. Jo, po nuk e di unë e për zuna i që të push. Kesh ma ata djem të katunët e ju kallëzova ato e pa dhe ata e bëjshin shana vynive mësusi. Mirë e kanë. Dhe këtë punë i kemë në katunit të, plus edhe mësusi. Hajde, nga, mos u merrte me këtë punë. Po, motra, ku i ki motrën? Po është por zgë të shikoj, A ke e push? se di, po. Ja, mirë, qashtë, thash më s'ka dorë edhe që ty be jam ty e tu, që a përshë lë lë mësusi, nëse vjen ai profesor, a ku me di çka vinë këto, vjen silën a, a kolla motrës tonë, do është me di të sene. Po, E, qështu, kur që jam unë, si domos kur që jam unë. Hajde, mos u, e për këtë punë mos u bë mara. A keni hangër buk, a keni hangër buk? po. Ashtu. Po, nga, po besoj që na, s'tash ma holla që me këtë ples, ples që tri e që kem, e ko menojmë këtë punë mirë, edhe këshymin nëse ai mësus, është për me mësus edhe ka orë me na mësu, nëse mu s'ko shka me mësu, po, darinina është edhe bën, unë nuk e di, po e plesojmë, vim me një përfundim që ta këshymi. A në kohë të rrajës, po i pasha zotin, pa e zonë me rrej, këtë me bo, me bo një herë qysh dijoni ti, di që qysh rrej unë. Po. E qashtë ku me rrej. A në kohë për e me, e shoshit me këtë muhabet. Po ti mos e ladh shumë trunën. Po veç një këshill, një këshill. Kur mos e mut pa e vetë bo. Kur mos dim në udhën me me i bërtit të tërkujt. Atë vetëm kallëzë. A kry, Po, e qështë. po leje punën e mësus të po, po... Nesra po dolëm marrë, mi pre sa të drushin e kam neta, Po kush më shnë shëra, dorë me i kry me dhe atë punë, po s'kim se qore. dimër e gata, po. Ai na më duhet ishmi kry këtë punë, Qashtë, po. e, që si e gole, kry me e, gjare. që të dune, që të gole ti, merre mos tani, mësusi që mësusi. Ti merre me qëto punë të shpis, mëso që që zoti traktorët pigra, me kosit din, me livru din, me shkun mal për dru din, gjau me ju qitë, me ju shtru, me ju boj din, shka po do, S'më vy më e, që kjo. Janë mësuesi shanë vy në bobën, me fol di. Mu ma shumë vy në çdo punë e shtëpisë mi kry, çdo s'më lojnë më pa bokse. Qashtë, Më shku aty në shkollë. Qashtë, ani, ani, mirë, pa di shka, nde shtrinjë edhe ti qëtu me mu, se e kam jetë me knajtë edhe pak. Jo, bën po dalës. Ani, bën shka Ja, ti dush, bo. Allah i mu mos më gësë Veç një 5 dakika, e kur qëna bo, bo të na, ta zona farë mësusi, shka. Hajde bo pse po dal jashtë, ti këshyri pak. dhe po. Ani, ani, hajde. Hajde bo. Hiq asë një fjallë me kërkan. Hajde. Hajde, ne. Mësusi, mësusi. E zdihet, bo, kjo. Ka për të mirë edhe kjo. Pa i vallaj, në në mësu, Allah, se për punë të katonit të vërkaj. Kërë mësus me sy s'kum po. Allah bane hajë, inshallah. Po më duket se ke qenë Mustafa diçka babës, një mësës, një mësës, po tani. Jo, be s'ka pos mësës që në sate në katën. S'ka mësu mësë këtë. Tani, nashta edhe gabim e këni. Edhe pse boll mirë mi shko vëlla, në pasur një mësës. Këtë në katën të unë. Po i që po s'di çka thotë për këtë punë. E, ma Mustafa, Mustafa. Kisha shku në kohën e babës, nashta edhe ja kisha ndru menën, se pa laj që thet, sigurt ka me më thonë ju, me shku, te mësusi. Po jo, apet valla s'ma merr menja, që më në nuk ka një mësës këtë katun tënë. Ta pes edhe njëherë Mustafën që po thot. Kur të vjen. Edhe pse mu dhe vëlloj që mësës i tha babës. Edhe Mustafa, erdha? Ah. Ku keve? Jashtë na për të punë të bërë. He, e shtë? Mm, bo, unë për vete më rëdhime. Po dhe ka me doli jashtë mi pru dhe dhe. Ka keve, ke kry naj puna jo. Po jo be, po dola pak shumë na pra vërë më herët kesh me atë këta djemë të katunit. Qështu? Edhe po. Tu mirë me punë. Qa bërë të që është? Me të një, kujshia me thonë ku ka tranu djali Beqiri. Kurse da? Po. A, po ju po që erdh kaloj këqaj edhe me qa qandër. Po, kush kaj? Qa kishon ka të ntuni? Ja po jam mësus, jam mësus. Ja, be farë mësusi aj. I shka me një qandë, me një libër. Edhe për zonë. Mësus ke a? Mësus, pse? Qa thege mësusi? Kur gjove a bej ke keni nevoj për më mësu, shto a ne e thash, s'ka nevoj neve më na mësu. Edhe për zuna. A i tregove babës? Po. Qa thege baba? Baba më vërtiti. Pse? Pse e ki për zonë pa më vetë mu, si sen? S'u desh me përzonë. Pse s'u desh me përzonë? Jo, si dhe jo, si dhe mësës i mirë. Nashta baba na le, me shku te aj. Sen se tu na vyt. Ja, që po thua është si I sen s'na vyt. Na mësën aj sen. Shana, shakon më na mësu neve. Më donë me libra me lexu, me shkru na me gja. Po na, s'din as shkrujnë, as me lexu, qysh po thua është? A di me fol? Me fol di veç. Sha të vinë ma shumë, si dish me fol, më në shumë mirë vesh edhe... Ja dhe Mustafa se ma mirë me dit, me shkru, se si dihet. Pa jo be, se në s'vyj me shkru. Ajo në që shumë ka mësu baba me dojnë me rujt gjatë, pulat, me qitë me hangër, me prashit, me mjetë, me dojnë ma në shumë vyj mu ma shumë. Folën me babën e këqyri, që po thot edhe një. Po sha ki me fol vete me babën, pa më tho baba po në thëm ju. Ani që po vërtet, a e di që jam e madhe se ti? Po në kështi me e madhe në jam djallë. Tana që i djallë? Tana që jam djallë në vetna. Unë jam me e madhe se ti. Po në kështi me e madhe unë jam djallë. Unë e po të kallëzoj që njerëve të të baba të në vetna anë. Edhe në shkollë ti s'ki nevojë me shku. Ti i këshy punë të shpijës, tira punë të s'ki. Ta këshyrën që po thot baba. Shaka me thonë mëre baba? Jo, neve s'na vëjnë atë mësu se as për qika, as për djemë. Ani, ani ti mos shka. Unë e veti baba. As te. Për veti. Sa se Shkolla vyn, po vllove janë. Sha të vynë shkolla? Vyn. Me qiru këmpirat vynë shkolla. Ani, ani. E mi lajmë. Sha të... A ke hongër bukë ti sot? Po, ma herët hongra, po... Për darkë ki ti ba? Po, për darkë. Bo mirë për këtë javë. Qa me bo, po dhe diçka. Edhe pse bo ftohtë, bo, bo, Kom të ndrijën për të të. Ftoftë, a? Më kohë Në, s'po s'ka zdru. Shkë, shkë. Në pra më shkaj, pi marrë dhe dru. E leja të mësës, më së merë me tomo. Ame, ame. Që jam bo djemë? Ah. Jo mërë se t'ullu me bobën, e di që bobën të të shka, qika jeme, shko dhe. Ftoftë. Valla po, ftoftë. Të shti një ashtu më të holla. Dimër e kish bo zoti sot. Kja Po, me be. sot. Shumë ftoftë. E me bashke kështu menu të me shku me mësua. Të aty me ke i djemë të katunit, me shku aty me mësu, së më po du me mësu. Ty atë merë burë me Po, po. shku me shkrua, me murë me lo ente, me bo bukën. Po, për një me, po, po, po. Pse që godike? Qy me shaka lidhje të me A shku mos aty? më vërtet mue? Se ma e mollë se ti jam. O, o, kre më bo gratë më vetë këtu në shpia tona. Plus, mësusi, mësusi nuk janë, u martu nga të, mësusi ka ardhë me na mësu. Mirën të unë. Po ty atë merë burri me shku me punu të shpia vetë, atë merë me shku aty me shkru me kallzu tregime. Po, mëre, pse që ko lidhje? O, mos falme ma shumë, mos falme ma shumë. Valla, bash mirë që pas Te po shkon aty midis djemve aty, me kesh në kejt me mu, më trejojt në shkollë. E vetëm në bobën që po them. Po të kallzova më herët, baba ka me thonë po në ju. S'ki nevojë ti me shku aty në shkollë. Ajtë si di jo ma mirë se ti, punë të mija. Fule me bobën, si që boba ka me ful me to. O, mos gabas me ja përmen babës. Po gabën e... Në shkollë ju, Po, o po, ju, Po, edhe u kry. po ju më zgudzën as me ja përmen babës. Po, po, ane, ajtë se e shumë na. S'ki nevojë sen se shumë, i te po shkon aty në shkollë, o e këshon e po mësaj. Po gabën me ja përmen babës. Valla, si quhet? Ju në shkollë edhe u kry ky muhabet, Po, qëtu po, përfundon po. kitë sen, Po, po. e mas babës as sen, mos më thuj ti mu e po. Hajt, hajt, dhe. Ah. Hajt si di jo në punë të mija, edhe si quhet boba ka mi thonë. Hajde që ke. O, boba, kështë pushu. Allah më duket që mirë, mirë. Pasha se ti ja, nam, nam. Nam se ke më herët. Edhe i vllavet, edhe i pa prishë gjurë, edhe ti, po ha, s'ka bërë, s'ka bërë se kisha po shumë mirë, po ti qysh je? Mirë, mirë. A u lidhë se? Jo, be pak. E da punë qvis. Po, po, ane. Po që ato punë, çka më punë, ashtë se në s'kem, unë e të mirë, aty duhet, pasha Zotin atë qështu si, si, si për herë. Po çka ka të reja? Kurgjo, vëlloj. A ke në këqija, je? Po, pa, kesh, dula. Ani, din, më së fart, më së fart vetë, ani, banë me tonë për këqi. E një në llafe, ndra në llafe, se Ja. kështu njeri mërzitet vetë të nditën shpe. Se na apet na po dormi, e ti pak ma pak. Shka tha me a kja i djallë, ai vëlla vet, ai, ai. Tha o kon njënë që të të kem së, që se e kom përzau në ty be, s'di shta të ka zvetë se kom morë vesh. A, a njeve ti? Po, edhe une. Po, a? Tregoj, Mustafa. Po? Tha Qa? një mësës ka ardhë. Ka të në të unë e kisho. E me kjo kë ka për e me, a? Po, po, për një A me. po të jam mësum se na? E po, është pak. E qysh? Kesh aty, të i bo punë të shpisë jashtë, kalej. A, ai atë po ty? Po më duke që më po, vëlla. Jo, no, mirë, jo. Mirë, jo. Me dhe me kishon ka të në të unë, më na mësu. Pa i me të me ka pa, valla, ty me pedia sona, ai qështu më tha dhe djali, po, ngam. Ai kish thonë që në të vinë me mësu i madhe i vogël e s'ko lidhe sovjetiko e groe, qika, treja. Po, vallahi, me më gumu e, dhe jo me më gumu, po s'keni qarë pa më gumu, ti me shku, jo. Ja, s'kisha shë ti më mësu, ti i di mësimet e tua. I di punët e tua, i ki mësu për me, më na i bo bukur, më na i mshitë sëbët, më na i na i qëtë farë kolibe që i kem që të qytërën, edhe, që të janë punët e tua, që ke me mësu ti mu? Hajde që po mësejshe, çka po do më bo ti? A? A në farë inxhiniera, në farë, në farë, në farë avokate, a çka po do më bo ti? Si dihet bo. Jo, i dihet, i dihet. Ta na mësumi me lexu. O, vallaj, mazi babës, Po, me nejsa. mazi babës nuk i kanë vytë kërgjo as shkojnë edhe pse mas lexim, ty pas ty s'kanë me të vytë kërgjo. Po ti e derës huj, që je rritje bo për mashallah, najde, të jene i kismet, të martën baba, Qa kemi bo ti gole? Ti mësoj punë të shpisë mi bo mirë, mos na koret atje ku shkojsh të i bërrët, se ndoj ndoj një, ndoj ndoj familje, se ti punë tap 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 tap, me bo bukën, me shtru venin, me i prit mirë, një fjorë mirë, një fjorë tamën, që, a peshe edhe jem mësu me, me, me kësi krahë, e nesh në gjamper, në po qera, për një sen, që të e punë të tua, i që mund t'i mësusit. Ku pëndima kush o i mësus, a për shka ka ardha, hej, a në, qëta shko për nona për menoj mirë. Aj, më ardhë, hej, ty, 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 ku me ditë ka ka ardhë, drejtë të shpia jona, e vallahu ja, ja, se aje pas ka tjetër qëllim. Po, qëre, Jo, Nëse po, dine- ai të shpia ju një, ai kit katunit, ani, ani, du me të vetë ty, boba, ma mirë me të vetë unë se tjerë. Ty, apo të pëlqen mësimi? A mësusi? jo mërë bo mësimi, o bo. He, e, ditë sudit, po hec që besoj, o mërë Allahun. Ngam, djalin pe quj, se ai i vogël, ne çka, ne të mëson, hajde po thuj mirë, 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 ta provon. Ti jo. Ja, ja, ja. Jo se na i marr fytyrën. Kur kush çika tu ke qenë? Djam ti çojnë te shpi punët e tua me kryer që mos ta përsëriti 100 herë se po bona bajat, gu e bon. Ma mirë të bje. Ma mirë të bje. Rreth. E bon që shpu, tap tap tap, martosh, e kryen, krijon familje, që kjo mësimi për ty. E jo, mër, qa ke ai mësusi, mësusi. Ani, nashta na për vene tjera, ty me një diun, nashta o mirë, po, po për neve na, ma dhe sa të shpatëm. Kur me mësu ti ato germa, ato shkronja, kur më, ku me ti blejon e henës ato libra ti me lexua? Jo, që ka. Po E, ai mësu si ka libra të bo. Po e mësu si ka për veti, si ka për ty. Jap një libër këtë katunën. Qysh me mësu këtë katunën me një libër? Valla, Jo, kisha- çika. Kisha shku bo. Po kishe shku me çika, po kush i bërë punë të shtëpisë? Atë qonën e vetë me gatua, atë qonën e vetë me loteshat, atë qonën e vetë me shtru shtratin, e me fshi të dhëma, a? Ja, po, mos më, më bëni keq, po që ato po tham, hajde hajde djali ai i vogël, hajde ne çka na, o ti, jo? Ja, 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 me më gumu, jo. Edhe nuk na i gjetë fyrën e zezë, hajde kjo çka s'thoj. Kur kush nuk thotë të shku çika e filonit me, me mësu. O, ja, valla, araba, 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 araba. E ti, ma mirë që të në shpi. Fytyrën e pasët, rap, Ja, se valla, duke. bo, si shkëm llavi o nona. Mare ty, a të talon kry, a se të talon. Pasha Zotin diçka, jetë më bohu me, me shybe. Hej mësus. Hej, kur na qiti e puna e mësus, pasha Zotin s'po di. Ngam. Sot kom e dorë, me fol me këta të katunit, kena më mbledhë na. Ta këshimi çka po thujnë. Ta këshimi qysh, nëse ata i lëshojnë gratë e qikat e veta, nashta ta blejnë edhe ty, nashta. Po ti rri e shuj. Ani me mu bëjmë llaf çka të dush. O babo, ani janë në njëherë s'po foli, fol ti me të katunit, si që Unë e flas, unë e flas vije të kallzoj ty pe e për pe çka kena fol. Veç nga mirë, mos ma i myt shumë. Mos ma i myt shumë se as të mit, as motrat e mia, as kërkush hiç këtu s'e konë, po ketë kanë ba familje, ketë janë mësu ta pa rrap i rritën fëmijën i bënë tana, tana të mirat. Shka kejti e shkollë, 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 shka shkollë dhe na po, po si e mërë katuni i ketë me morë, as njani zim, as me shkru, as me lezu. Ko bë, kush e qiti mërë këtë mësus të kush i tha morë të nase. Shka e dhe shka më në katun tjetër, ku, ku ka ma shumë, s'ka që ke, Vallai, baba të do të mirën, po që të më thëmë, e, qështu, mos të koritmi, mos të koritmi, ka javash, javash, ka da, ta këshimi që po bën katuni, nëse katuni e thujnë bën, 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 më dhimë është me që i kam se, qëre, ma jesh me katuni, po s'kan atë, po ta s'kan fëmijë ata, ti më dhimë është, ti më dhimë është se të marrin në përgoj dhe që kjo, që kjo, po që, për çfarë shkruhet dhe ti mo, që shka dysh, që, a jam shumë me bo kësi kropë, e parën, dytën, tretën, çka që shkruhet, që kjo shkruhet për ty? Mos më kështu që është është, mos më kështu se vallahi s'ka s'ka çka më të bo. Qështu ki qëllu, me neve na e na mësu qështu. S'kam qef dikush me orë mu me mësu që teme, çka me bo. Jo, jo, bo, bo, jo. Po, mos orë të mërzi, mos orë të mërzi, ma pa një kafe. Po, po. E flasim e ma vonë, e të kallzoj. Po i myt mos muj shumë, po të kallzoj pi qëta, dja të volin pe qojmë, ti rri. Ani, a i mëson atje, tani vjen ty të kallzon çka kam mësu, mujsh me mësu nëse jam ti mëson, mos mujsh, shnosh. Ani, bo, fol ti me këta burrat e katunit, merr në vesh. Kë, kë, kismet, kë, flasën e, hiq mos tani për ato. Hes ti që tash, ose rri me mu, s'është problem, po që të dënë, që të ma me një kafe, se vallë ha mas gjumën, bere valla po m'pijet. Edhe ta menej punën e qëti mësus. Jezu. Ha, qika. Ha të pasha hajrën. Pasha Zotin. Qysh po më vjen me si, si prap kjo ma vetë. Qika më shumë më mësu shku. Kur shumë një. Ta në vallaj pa e pa pa mësu si tybe. Kum, qëre. Ha? Mos e ka ba më e mësës me qëllim. Kishe mësus, mësus, veç me më afru qikën të rram, e me mashtru se këtu mashtruen letë. Ja, a? A ta këshyrë. Ta këshyrë me së. A, mësus, bre! Qëta shë gjetë? Izzët. E kanë lanë hazër ai djalë, e kanë lanë hazër që. Hajde. Ai. Po që e kanë bo këta varve zë... Marrë, marrë, është. Pasha Zotin, e kom lanë që aty një farë kjese, edhe i kom thonë, shtini bërllogin kjese, e mos e shpërndonin apo në, në për oborr. Po kuna mi thonë, dreshtin. Ashtë. Ashtë, unë të tjera harë. Po na morë A të këshi? Po luve? A mujte? Se, po loj. Qysh je? Mirë, mirë. Ajni ketë, ajni shnosha. Po shkojmë ka pak. Ju qysh Shka jeni? po bani, shka po vyni? Mirë, ke Ku, mirë. ku veç e po të menë marrë që ne ka jo. Po, po. Ti shka dole? Dola me komet pa do hënë tash, po si kinë dy cigare, ti tash shkojmë ta duhim ble. Shka, shka? Cigare. Komet pa tojëm. E, mërë këqi, a thëshe që ka me ardhë reni se, se në ma kjese me pi donën, nuk ko. A theshe që kemi ardhë me mi lyp, a the, theshe ja, unë e zvi, unë e zvi. Ja, po, po, A po. pe shet që shmerë ka Ja, rani? po tarka rani, po tarka dita me... me Qaj, sa druga më shkelja? Më shelke. E, bre, kë- janë, janë, nga. Ve që mi kthena. Po, po, me që këthy me njëherë, si ti? So, so që, po? Po një dy qopa, me me njëherë tani. Një dy, a? Dhe sa ta që gjonin mi ble. Që dy këtu më shefi, që e një për qefi, vllezër. Këto për mi, këto s'ki nevojë me ma kthy. Eh, mirë, A ki, faleminderit. shkruj. Po, po, kam. E, bre, këshi. Hmm? Hmm. Allah ile këshi. Këkëshë. Kuza tjetër, këtu. Po, po, që ti. Ngam këshi. Po. Ngam, ngam. Që të fare, a i ke rasët? Po, më duket, një herë. E mos i ke poni par, po u qu katuni, sidomos djali i qu, ara, bab, bab, ka orë njani një farë mësusi. Mos ka ranë sy të pa një farë mësusi. Kum një se nuk më ka rënë sy, po kum një më ka kaldu gjali. A, a, demek pas, demek kjo kë ka për me, a? Jo, kjo për një me, po, kjo është. Aha, e ku a mësusi që tash, a e di? Jo, nuk e di, da për katonët tu, e në poshtë e për kjetë. A, ngam, ngam, kur i këshpi me e tash. Me shku me lajmëru katunin, me lanë me një uët, ku dush, desh hajt një të une, desh asi, duhet me, me, me pleshnu qëtë punën e që se drau zigarja. Ruaj se që to po të binë të po thu s'kam s'kam. Po, po. E duhet me pleshnu punën e mësusit. Jo, jo, duhet. Ka ka quaj, me thonë, hajde mi marrë tash e ketë kish thonë, ketë. Me gro, e me thmi, e me pleq, e me, me ketë, me ketë kish thonë, me arë mi mësu se pas ka ardhë koha e shkollës, pas kanë thonë që i madhi i vogël po desh ka me ditë me shkru e me lexu. E vallahi unë këtë punë se besoj hiç, po s'po di çka me thonë. E ti çfarë menimi ki? Po, unë po thom mi pas, mbledh pjesënorët e katunit edhe me bollaf edhe me vetë pikajt ka orë të mësos, s'ka të desht. Po, a ka për me, a ka, A ka për një me, a ka me nëj dredhi, me nëj bo, me nëj... Ashtu më në burë se Me nëj heqe, zez, me nëj të bone, loj që- loj njeri, loj loj Na del- pishpiriki. Qa ashtu? Na del fyra zez, na del. Na del, edhe ngam, jo veç mu, po një del këtë katunit. E po që ato po thamë, se qëre, nashta ti, ti, ti sa se unë e kam qikën pa martu, po shta zëti më shka menja ka njerë për keq, po inshallah e mësës nuk, nuk u tranu. Po, na nuk jem të ditë që kush o dhe pikajt po vjen. Ketë kena me marrë vesh, na aj këtu pari jo. Po i vallahi, po shta zëtin të me dalë diçka e mirë këtu, po më duket se ai bash qështu s'gëzon me nejt ka shumë, apo? Ai më konë që në farë dredhagjia, më t'ja kishte therë pikë ujt. Po, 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 duhet me këshyrë. Sa po thet, a e ka mirë, a e ka keq, a o të na mashtru në sen. Po dhe po, që të thash edhe une, edhe une po tham, për që ato në i gati kësaj pune. Jo, jo, duhet me këshyrë na, tash ti mitë tonë janë. Shko shpi për shpi, mbledhi, thoni sot po po zatet me dikon desh në të une, desh të ti, desh ku dush, ta pleshojmë këtë punë, sa mësuesi këto pare se po po tutna po inshallah ka orë për të mirë, apet po them. Inshallah s'na sjell në dredhi se është problem është. Problem u kjo punë. Ani këqi, ngam. Shko ti sone edhe do punë për kryq këtu. E, Ani. shimi kot kismet. Po, po, Ha. pas bo zoti emër shimi. Qa jo, po shko, shko tjetër na s'kem çka bojmë, me na orë njeri huj. Edhe na dur në xhepa, ja vallahi këqi s'ka Jo, kërkun. Është, Ha? është keq kjo, po do të më morë vesh diqysh me. Po jo më se, unë a di ku e kam tutën. Po tutën për na, për na, për na, për na i bën ai farë qevije, e na i merr tyrën këtë katunin, se katuni me tjertë katuni me nxjerr të prit. Po mos më ardhe te keqja do të miro më herët. Po ta plesu shoj hekrit sa të është më nxehtë. Hec, Se kur të hec ftohet, ti këshi, hec udhëstone, cigare, bone, hajt. Kryma që të puna, apo nin, po po, hajt. Pasha zotin, po do të me menu këtë kapak, apo she? Çka me bon? Jo pa që me këtë katuni mbledhmi, që di rap, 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 çka ka me bon, ai një mësues, e vet. Na këtë katuni ai vet. Jo, me këtë kismet pe krym këtë punë. Pa diçka. Ka vakt, dhe sot të rrëvet edhe pak, e. Ty mbledhë edhe dhe që edhe qëtu, dhe të vjen njëri të ma e këtë farë kamirë që tu që s'di sa e që e. Këtë ti pastrojnë këtu. Që që. Ua, mëso! Hesa! Hajde edhe dy, hajde këtu. Ku ketë jo të shetit, po? Hajde këtu. Gam, a ke lanë thy në amo thy mund duhet? Se si ke nejsh, bobës? Ka be këto e me nejsh, apo një? Mos e pa e nejsh, edhe hajde. Me mledhni shtu pak të letra, të sene, pasane, që zjomën e kum kollën, u valloj në temën i mledha boll, po. Hajde edhe ju e nganë. Nga më sohë, ta këtu. E po? Ta këtu. Me, se ti më kallëzove për mësuesin. Hajde shkollivi. Ti më kallëzove për mësuesin, po të tret ju. Hapni syt, bëni që kaq. Kështu mësuesi, ka po he, ka po den, me kënë po fol, çka po bën, apo nin. E këtë për e me, ta zomë, e të bëjmë laf, e ta këshimi e këshau puna ti. A o kry? U kry ba. Musto? Moj men që ata. U kry, Hajt qështu, hajt. Pastrani ashtu, bëni laf çka keni me kry, se unë për kry do punë të mija. A thësha osta? A thësha? A të po bëni lafë të... Hec, keq pastrani. More, a jam të thonë për të mirë, a jam të thonë për të keq, tash. Për keq, do të ishe, për keq. A të një, po bëni apet lafë të zë. Po se posh batë mësus ka erdhë, nuk e posh. Ti se ki po po e kom po one. Qëre, qëta është, qështa, qështa boci, duhet më mbledh edhe me rujt, ka për shkon, shka po ban mësuesi. Qështu? Po unë pa i kallzu dhe bobës, nuk moj. Çka të më Njëri thotë ka baba thonë- jam? Zajti bobës. Baba, baba. Kanë zajti Po ti burr. Po nuk po në kryen vete. Veç ka të më thot baba jam. Ej, hajde, hajde ti mbledh me edhe pak si ta na na veket boci. Hajde edhe pak ti mbledh. Shama, katun e kanë mërë. Po sa bujnë raqe. Po, be, s'kryet, baba. Unë dhe raqe këtë grabuse. Atë ke azimi diçka. Si që ti mo, le se të tem shumë. Atë ke azimi diçka, apet po bënin lafë të azimi. Ile balla ile mos fal pa lidhje aty. More, o, o Mustafa, hajde çikon. A zejme pa lidhje nuk thoj. Ka zajbi Mustafa? A zëvit nuk do dil ku ti prej sakica. Sa thot për ashtu, sa thot kështu. Azimi ti prejnë sakica bashkë që aty ku se, ku se pret me një njeri. Hajde, unë ju ka dhesha ma herët. A, mësusi me armë na mësu neve, he, po dallaki. Ta këshyri Po. isha po bojnë lafë ata. Inshallah, edhe nëse vjen. Nuk bëft me ardh, inshallah veç hajr. Po inshallah bëhet mirë. A me qef, s'jam të pas heq, më të kanë zë drejt, a di. Inshallah s'vjen. O, goja të. Mësusi me armë na mësu Po, neve, be, se po. na të padishën dhe mek, po da. Shë na vynë shkolla neve me dojnë miru i gjanë. Pa shuj be, vë na i kena punë të tona, me shku në livall, me hi nër gjon, me shlu gjon me kullut, me punu orat, e, po me, mësusi me armë na mësu neve, na me po zak me shku na për shkolla, jo, jo, kena punë më të meshme. Po na sa mësuesi ka detyra qira. Po, po, detyrat e atina, çfarë ti? Po dhe ti aty na mësojnë aty shkave? Po, ti, ti ke Mbledhe knaqë shtuna. ti. Edhe, asi edhe pak, mbledhe edhe pak të sene, se na veket botë i skryë. Po, në kokës. E, kur ju thej ka zimi, ju vesht në gra. E se Mustafën s'ja kap ke pak. Po. Hajde, hajde në zejme pak, hajde se valloj fta. A ka fillu dimi herët si vjet. Ka, ka. Inshallah s'vjen që kem More të ky që kem sos. Ta Edhe në ortë, na s'do të me bo kur gjon pa izën e pleqve. Në thofshin ata po, na kur gjon s'do të me bo. Po, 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 na do të me përzanë të na di Ja, ka dal. Ata baba jo tha, venerën e tha ka po shkon, çka po ban mësuesi. Që thash na do të me mbledh men, edhe me këshyr çka po ban mësuesi, ka po shkon. Me kanë po fol. Ja, Po edhe nëse bëhet me ardh, inshallah veç hajr, na s'kena sha me bona, para pleqve s'u ndalmi. Ja, s'u ndalmi, a, a, Po, o të më shku diçka menja, po inshallah s'on shë e shem të menuan. A be, a zem aty. Ti prapë menojsh. Ja, E, a zemi menon, ka gjë ma hallë se jo. largë e që na zejme. E, Ka kupa. Ka ka kupa. Unë ka që u bëna, po që në bëtë. E, Ai morë më në mësu neve. Po dhe, jo, anë, anë, anë. Mirë, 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 unë s'po thon kurgjo. Po shyqyr që u bën mrazi, e, e, e shyqyr e krytëm këtë par punë, dhe din. Po, po. Qa, qëra, nuk jam unë më i vjetër këtë, këtë mahol. A, edhe tjetri, e mi qa Shaban. Pa mi qa Shaban, ja, ja, do, do, mi qu, do, do. Po do, do, mi qa Shaban, po shka, shka mi u bo, do, do. Ku e dim na shka na lypin, shtash. Qa shyshtej ke fletore e lapsa, shka dhe ke? Ku mi monë, do të me shku në qerë mi u ble. Libra mi u ble, fletore mi u ble. Po, dhe, be, ku me di të na shka na qesin në alo, do të mi aboni farë veni, një farë klasa, shka dhe ke klas, klasa, e të mek, me një farë veni mu të bu aty me bu. Duhet karrika. Po, e ngam, unë, unë e kum sus, ani, djallin peqej, djallin e qkën, vala ha që i ka jo, se më dhimët, u më dhimët e pe marrë në qofë në i ka. Që i ka në të shpi, djallin e qkën, ti qoj të çka ki me bo, se cili për vetin e ta menon, ha? Edhe pse ai thike kejt, kejt. Ja, valla, kejt, ju. Valla edhe një më dy mene, nuk më di qa me bo, dhe ne. Valla, qysh dush banja, na u morëm vesh aty, ani mi qupi qujm, ta këshyrmi, ndërkohë tana, këtë në të kalani ku, ta këshyrmi apo din, apo mësojnë këta në i sen, që ai theke edhe ju dy, edhe neve na thërka, anishe. Po, dhe, na thërke edhe neve, po na, po neve ka morë. Po na ja punë, na. Jo, mëre, shkojnë, shkoj këshyre që aty për dritare, shka po bojnë, shka po asi, tana e kam djalin, nuk ka zanë mu, kejt djali, po a di shka, ka zanë mu të rru, a hec me këqi. Po hec me këqi, po. Hajde, hajde shihmi nesër këtë kët kismet. Po, Hajde, po. hec, hajde natën e mirë. Hajde shihmi nesër, hajde ti, djali, hajde në shpi. Hajde djem, natën e mirë. Hajde me të mirë. Hec, hec, hec. Hajde shihmi nesër, shnosh, qysh ta ka shku i zëdi ma, qash të ka më bo. Hec. Ma këqi, Hajde be, a ko bërë ma jo? po, po, hajde, be, hajde be, hajde. Qysh je këqi? Vallahi që, A je, si je? mirë, A ishe qua kështë fjeta? po, vallahi që. Jep, jep, ulu. Ka pak të si Oh, oh. Qu, ku, ja valla, me ta thonë drejtë, mu dikur vërëm ka zonë gjumi. Po, Mos të ditë ke që ky farë mësusi. Herë knej, herë anej, herë fëlke mirë, herë të brojke, herë përzoshmi këtë katuni, e herë mledhshmi, që qështu të notën me të, po dikur o zetë, thash, ku me shku, thash, het vite ti. E të marrë ty, e të shkujmë ta këshimi, E që po unë e kum pasë to, unë se kum met pa gjumë, Po, edhe ti, të a? menue, Po, po. qysh po ja bojmë, çka po bojmë. Qashtë, qashtë, ja, ja, në ishtini, në ishtini në mene të kje që ai, ai farë, ai farë mësusi, po, po s'patën faj edhe fëmijë, vallai, u të të njerë, tha, kush o ky një, në farë shpijana, a shpijona, a shka do me bon kjo, a po më rash me neve. Po, këtë kismet, qysh e lam proma, po di, Po, po. s'me prishme, se na s'gëzojna me prish. Jo, Qysh jo, e la me jo, burra? po, Pe i qojmë, qysh kallzova unë qikën, jo, djalin e qkon, mas një kuve ta këshyri nëse o mirë, e qoj qikën e shkoj vetë, e shkoj më në ti bashkë, aty mësojna, mësojna shkollë. Po, po. Edhe unë ko që e kom menu këtë punë e kom tirë shumë hera për kry, po. Edhe unë jam dy mene, nuk e di dhe unë çka me bo, po. Që sa vendosin këtë për po edhe unë. Ja, ja, po s'ka, ja, po s'pe prishmi, mo kishin. S'pe prishmi, po, tash, qika, i ka dhënë kryt asaj, ta notën e as s'kish nej çaj, as kërgjona dhe më, më se ngunca, a keni bo çaj, jo, thash ta pim kaj çaj të ti. Po, po. Djalë, hajde të afron e ka një çaj. E qështu këqi? O, këtë kismet, qëre, me të thonë drejtën, o mëra është promë, ka, unë që ke menja kam as. Po, edhe pa shkull, me, me qëre, Jo, jo, pa shkull. Bile, po, bile, po. bile me ditë me shkru e me lezu, ma mirë nuk ka. Po na edhe i lasit doktorë, ku të na typin dim, veç ashtu. A e thët pi, kanë jana i pim ka pi. Se nuk dim. Po, jo, nuk po dim, mirë po. Hajde, baba. Po dim, po Hajde, dim, familje. ka Po, dalë. po shua. Po, po mirë, qysh jetë Çe e po? bosit, hajde mirë. Ani, Bosit, bënë gati, edhe që gymas. faleminderit. Bënë gati me ata, me ata shokët e ty mekaniki, se keni me shumë shkull. Hajde pasë veç. Hajde, pro. Ma se ti po thush ashtu, po piqojmë. Jo, po s'ka, na e lamë prom. Ja, po na s'ban me ndru tash, më vishën e ti më dapi katunit s'ban. Ja, Pe qymë të mirë, inshallah hajre e more e mirë, e të qymi më sa ne shka po ndodh. Që bo akia është edhe për të mirë, që na gutmi pak na. po na e... Po ma çaj beni sa dush. Faleminderit be baba. Se ka bo. Trujtë Se kja se do jashtë në rishë do gjonë. Trujtë që jani, po, si të falë. Hajde ju po mirë. Hajde, mos bëj gole për neve. Edhe ma herët kena arnua, mo, nuk e kemi ditë që të arnojmë. Po, se kena ditë për ti, o, më në gush, për na Apo me ditë, ti- që me pak ma asir, po, Apo nga. të me ik, ble, apo të me këshyri që unë, ec. Se Jo, ka jo, vetë që është na kam mësuar ata të portë, që ato- që është edhe baba, mua dhe ty na kam mësuar edhe që është edhe na, që me bo. Po që jo ma mirë, inshallah ma mirë, të provojna. Pa e provu kur kur se ka ditë, asgjë e di. Jo, jo. Duhet me provu, më këshyri që po theta, që po bona. Merre, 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 merre pije çojën ti edhe hecëm. Atë këtë kismet, e ta shimi shka po thotë e kam mësuar se bot po kam qenë me një unë mrena me ngu bash bash po si unë i piqojmë djem, e vina kallzojnë. Kus mirë, të në nesit mos nesit shkojmë edhe unë e ti. Pse ju? Shkojna, po. Ha? Të këshyri që po dhujnë djemë, ku të kthehen. Po dhe çto po tham edhe unë, asë të më një mirë po më duhet. Qështu thash edhe unë, një sigur ti. Po, Po s'ki faj, s'ki faj se që e atëherë ka kur trubullu krejt edhe mua kjo. Po, po, ja s'ki faj, valla, s'po ta Ja, ka zë. trubullu mësuesën e ka bo ljonë punën. Hajt, hajt, hajt ta gush mos e mund të mua se bon, bon keq kjo. Çe i nxehtë, kjo, hajt. Oh, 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 oh. Pasha zotin a gush. Bash me, me Ja. ka ramin qoj, pi. Po, i na që me zanot, me traditë. Po, Që që sovjet që shtë çaje, kafe, çaje, kafe. Po, shka me mo. Shka me mo, qështu, qështu kanë bo tjerë, edhe na, po, që kjo puna mësuesit pak. jo, na ka hutu valla pak. Inshallah, inshallah hajt. Po inshallah hera, për mirë po menojna, po tash. Çfarë më anë ka kë nuk e di. Po dhe po, po, a diçka, pasha zotin a ngush më ka lidhë kryet. Ta nondër ku menu këtë mësus, herë kështu e, herë ashtu, herë më dake i mire, herë i keqe, herë kështu e, po, më qeli sa voj të menu, po se kam jetë, më, më kanë lidhë edhe sytë më kanë lidhë. Te këshy me shka përndu, kohë për të mirë, në delim e mirë, kohë për të keq, le të kena, e zamat mësus, e për zamë për këtu, edhe kur që Po për koha e qetë për miu, jo mirë o keq. Po, qashtu, qashtu. Pa e kungulli nuk shkon gjithmonë në rujt, diçka. Si të kenë për të mirë, mirë inshallah. Si ta kenë për të keq e del shpejt, i del i vjen era. Qashtu, Agush, qashtu, s'ka fjorë, qashtu. E, Mirë e ki. Me një vallaja që dhanë edhe ti ka njëherë. Hajt. Do të më morë vesh me pleq në orë dhe Qa po na thojnë? Ja, ja. Hiç s'ka fjorë, hiç s'ka fjorë. Qashtu, qashtu merrte. O ky ky muhabet. Mos kem nevojë na me zgjat më shumë.